Përshëndetje sërish për të gjithë ju të nderuar teleshikues të News 24. Rikthehemi sërish për të pasur të tjerë detaje në fakt lidhur me lajmin e fundit që ka ndodhur me ngjarjen e rëndë sot në kryeqytet rreth orës 16:15 minuta në zonën e Don Boskos, ku një atentat ka lënë nga pas një viktim dhe 4 persona të plagosur. Do të kem tani sërish një komunikim me kolegen Doriana Bezat, e cila ka raportuar më njëherë pasi kjo ngjarje ndodhi për lajmin e mëtej të tjera detaje lidhur me ngjarjen. Aktualisht që flasim, Doriana, cilat janë detajet e reja që ke mundur të zbulosh mbi dinamikën, por edhe mbi protagonistët e kësaj e këtij atentati të ndodhur mbrëmjen e sotme? Përshëndetje Marcela, duket se trafiku i drogës fshihet edhe pas kësaj ngjarje të rëndë që sipas asaj që ne kemi mundur të shikojmë në vendin e ngjarjes është në kufi të një ngjarje terroriste, pasi të paktën 2 persona kanë marrë pjesë në këtë ngjarje, janë afruar përpara lokalit me një automjet tip Benz dhe më pas kanë qelluar nga brendësia e mjetit në drejtim të lokalit. Në tavolinë ishin 5 persona, të cilët të pestë kanë marrë plumba, ku vetëm njëri ka humbur jetën në vendin e ngjarjes, ndërsa 4 të tjerët janë transportuar për në Spitalin e Traumës për ndihmë mjekësore. Nga informacionet më të fundit që kemi marrë, nuk janë gjetur në vendin e ngjarjes asnjë gëzoj. Pra autorët kanë qelluar nga brenda mjetit dhe në brendësi të këtij mjeti janë grumbulluar edhe gëzojat e këtij krimi të rënd. Autorët kanë bërë një kthim të mjetit, pra kanë ardhur nga zonë. Nuk është asnjë gëzoj në vendin e ngjarjes, ndërkohë që nga grumbullimi i pamjeve të kamerave të sigurisë në zonë, është verifikuar se automjeti i autorëve ka ardhur nga Spitali i Traumës përpara lokalit që ndodhet pas krave të mirë, pasi është kryer vrasja, e kanë kthyer makinën dhe janë larguar në të njëjtin drejtim. Por më pas humbasin gjurmët nëpër rrugicat e Laprakës dhe nuk dihet drejtimi që ata kanë marrë. Së paku janë 2 persona të përfshirë në vendin e ngjarjes. Kamerat e sigurisë kanë fiksuar një person në drejtim të mjetit dhe personi tjetër që hapi zjarr në drejtim të lokalit. Ndërkohë që nga verifikimi që policia i ka bërë kamerave nëpërmjet kamerave të sigurisë të targave të mjetit ka rezultuar se ato janë të mbivendosura, siç ishin edhe dyshimet tona të para, janë vjedhur rreth një muaj më parë, po në kryeqytet një makine tip Smart. Ndërkohë që mund të themi që ka qenë fakti që policia ka bërë këtë izolim të zonës. Ka qenë një ngjarje paramenduar? Sigurisht që ka qenë një ngjarje e paralajmëruar edhe e paramenduar, sepse siç e nisa raportimin dyshohet që kjo ngjarje pas kësaj ngjarje të fshihen konfliktet për trafikun e drogës, pasi një prej personave që ka mbetur i plagosur përkatësisht Edmond Cariçi, që i cili ka mbetur i plagosur në bark dhe është duke ju nështruar një ndryrje kirurgjikale në këto momente që ne flasim, rezulton me precedent të mëparshëm penal në fushën e trafikut të drogës në Itali. Pra precedentet nuk i ka në vendin ton, po i ka në Itali dhe pistat hetimore e policisë është orientuar në këtë drejtim. Se dyshohet se kjo ngjarje ka ndodhur për shkak të këtij konflikti, ndërkohë që fakti që policia ka konservuar zonën dhe ka bërë një rrethim ka sjell një problematikë edhe për autoambulancat që duhet të shkojnë me urgjencë në Spitalin e Traumës duke zgjedhur këtë rrugë, pasi kjo rrugë tashmë pas ngjarjes është e paaksesueshme nga makinat për shkak se policia e quan një vend krimi dhe është krijuar një situatë ku autoambulancat po presin në radhë po për t'u rikthyer ngjarjes. Pra kemi të bëjmë me një person i cili ka mbetur viktimë. Po. Dhe vlen të theksoj po ashtu se mes viktimave ka Erdhën Çela, është 35 vjeçari i cili ka humbur jetën në vendin e ngjarjes, është plagosur po ashtu dhe Bujar Çela, vllai i tij, ka marrë një plagë plumbi në zonën e fytyrës dhe tjetrën në këmbë dhe po ashtu dhe ai ndodhet në Spitalin e Traumës duke marrë ndihmën e nevojshme mjekësore, ndërkohë që ka mbetur i plagosur po ashtu dhe një 19 vjeçar identifikuar si Azbi Selmanaj me profesion kamarier. Policia nuk e ka të qartë nëse ishte kamarier
lokalit apo është një kamarier i një biznesi tjetër. Po ashtu, siç e theksuam, është i plagosur edhe një 46 vjeçar, po në këmbë Arben Dani dhe personi tjetër që dyshohet se ishte objektivi i këtij atentati, Edmon Cëroj, 21 vjeç, i cili është i vetmi me precedent penal nga personat të cilët kanë rënë prej e sulmit me armë pas ditën e sotme. Atëherë, Dorjana, të lutem, policia ka ngritur pika kontrolli. Dorjana, të lutem, atëherë Edmon Cëroj është 41 vjeçari i skeduar në Itali. Po Edmon Cëroj, 41 vjeç, çfarë lidhje ka me personat e tjerë, me viktimën dhe me plagosurit? Ka lidhje familjare? Kanë pasur lidhje familjare të 5 personat që kanë qenë në tavolinë në momentin që ka ndodhur sulmi me armë ndaj tyre. Dy prej tyre janë vëllezër, viktima dhe i plagosur janë vëllezër me njëri tjetrin. Erion Çela dhe Blerim Çela janë vëllezër me njëri tjetrin, ndërsa Edmond Cëroj i kishte nipër, pra ishte daja i viktimës Edmond Cëroj, dhe personat e tjerë kanë njohje familjare me njëri tjetrin, kanë qenë në një lokal, pra te lokali që është pas kravet, ni duke konsumuar kafe pranë xhamit ku kanë rënë prej sulmit. Mënyra se si ata kanë qenë të ulur duket se nuk i drueshin një sulmi, por dyshohet se autorët i kanë gjurmuar, i kanë ruajtur deri në momentin ku kanë qenë të pozicionuar në këtë lokal, më pas janë afruar me një mjet Benz. Të dhënat e tij nuk janë të ditura për policinë, pra shkosa nuk është gjetur i braktisur apo i djegur në ndonjë vend, po për targat nga ana e kamerave të sigurisë janë verifikuar dhe dalin se janë vjedhur në Tiranë rreth një muaj më parë një makine e Spart. E qartë, për sa i përket autorëve, aktualisht ndërsa të mbyllim edhe një herë ciklin me personat, njëri prej të plagosurve është duke në nështruar aktualisht sipas informacioneve që kemi marrë nga Spitali i Traumës një operacioni për të shpëtuar jetën e të plagosurit, ndërkohë që një tjetër është gati duke hyrë në sallë sepse të dy rrezikojnë jetën, janë në gjendje kritike, ndërkohë që dy të plagosurit e tjerë është bërë ndërhyrja, është hequr plumbi nga trupi i tyre dhe gëzojnë tashmë shëndet të plot, nuk kanë rrezik për jetën. Tani tek autorët, aktualisht çfarë informacione ka policia përveç se pamjes, pra nëse kanë qenë të qarta fytyrat e tyre në momentin e paraqitjes së kamerave të sigurisë, është bërë i mundur dot identifikimi i tyre rreth çfarë moshe? Nga të dhënat që deri tani grupi hetimor ka për autorët, është ndjekur vetëm itinerari, rruga që ata kanë ardhur deri në vendin e ngjarjes dhe largimi nga vendi i ngjarjes, po ashtu dhe mjeti të cilin përdorin. Policia ka mundur të zbërthej, le të themi, mekanizmin e ngjarjes ku autorët, detaji më i fundit është që kanë qelluar nga brendësia e mjetit dhe gjitha gëzojat i kanë marrë me vete gjatë largimit dhe në vendin e ngjarjes nuk është gjetur asnjë gëzojë deri në këtë moment. Megjithatë, do të bëhet edhe një kçyrje tjetër e imtësishme për të parë nëse mund të gjendet në një gëzoj, po deri në këtë moment që flasim nuk ka asnjë gëzoj pasi autorët kanë qelluar nga brendësia e mjetit. Edhe ky një akt i menduar nga ndryshim shumë të madh. Edhe ky një akt i mirë menduar nga ana e autorëve. Fakti që autorët nuk lënë prova nga pas, është një veprim i mirë menduar i tyre për të bërë sa më të vështirë identifikimin nga ana e policisë. Si rallë herë në gjarje të tilla kriminale, nuk kemi as makina të djegura, as armë të lëna pas, pavarësisht se autorët sigurohen që të fshin gjurmët edhe t'i vënë flakën çdo prove materiale, edhe këto prova të pakta, le të themi, nuk janë gjetur në këtë ngjarje, që do të thotë që është një akt i mirë menduar dhe pse jo edhe nga profesionist. E qartë. Mirë, dhe një pyetje të fundit, Dorjana, nuk e di nëse rreth e qark në pjesën e zonës së jashtme ku është edhe lokali ka pasur kamera sigurie të subjekteve të tjera apo të rrugës? Po, gjithë zona e Don Boskos, por dhe pjesa tjetër e më poshtë e spitalit ushtarak, ka kamera sigurie me ligjin për masat shtesë sigurisë publike, e kanë detyrim çdo biznes që të ketë kamera në pjesën e jashtme të tij dhe këto kanë ndihmuar policinë qoftë në identifikimin e targës së autorëve që rezultoi e vjedhur një muaj më parë në Tiranë, ashtu edhe me itinerarin që ata kanë ndjekur pas të vrasjes. E qartë. Mirë, Dorjana, edhe pse tashmë kamerat e sigurisë besoja në duart e uniformave blu ende nuk është bërë identifikimi, kanë kaluar më shumë se sa 2 orë e 20
20 minuta nga kjo ngjarje. Falenderoj për detajet e reja që përcolle në këtë lidhje së bashku. Falenderit ju.